Ministri i Shëndetësis në detyrë Armen Sema i saj përket menaxhimit të pandemis, ka folur ekskluzivisht për televizionin Besa, duke potencuar se krahasuar me rajonin, ne si qeveri e kemi menaxhuar më së miri pandemin. Mund të them se pandemia është në menaxhimin e plotë të tonin, por gjithnjë duke porositur dhe zgjeruar që të zbatohen edhe rregullat anti-Covid, bartja maskave, distanca e kështu me radh. Relativisht e kemi një situatë qetë pandemike, por gjithmonë duke u thirrur që kujdesin ta kem shtuar në çdo moment dhe në çdo vend ku jemi. Maska, distanca, higjiena mbetet akoma obligative, është arma më e fortë për luftimin e pandemisë. Pjesa tjetër e menaxhimit institucional kemi avancuar shumë sa i përket progresit në infrastrukturë, testime, zgjerim të testime, kapaciteteve humane, punësime të mjekve, specialistëve, infrastruktur tjetër e cila ndërlidhet jo vetëm me menaxhimin e pandemis, por edhe me përmisimin e shërbime shëndetësore, është një mekanizëm i madh, bashkërisht, që jam edhe i sinqertë dhe me partnerët ndërkombëtarë, cilët na kanë ndihmuar në vazhdimësi, por si do që tjetë, ky muaj është sfidus për neve, për shkak edhe të disa aktivitetet të ashtështuara politike dhe pritja e vaksines kundër Covid, që pranvera hershme, mesi qershorit në rikthej në jetën normale si çdo vend tjetër i cili po pretendon ta mund pandeminë. Ai me këtë rast sa i përket ardhjes së vaksinave anti-Covid, shprehet se tashmë së shpejti bile brenda këtij muaji presim që të na arrin vaksinat. Kemi krijuar edhe brezin më të madh të ftohtë për vaksinat, edhe besojmë se do të fillojmë me vaksinimin e të moshuarve e pastaj punëtorët shëndetësor. Vaksinat do të vinë në shkurt, përgatitjet kanë përfunduar. Procesi i zinxhirit, sigurimit të zinxhirit të ftoft tashmë është i përfunduar në Kosovë, ja kemi më të mirën dhe më të madhen në rajon. Pjesa tjetër ndërlidhet edhe me planin e imunizimit. Sasitë duhet jemi të kujdesshëm në apostrofimin e tyre, sepse nuk varet gjithçka prej neve, varet prej prodhuesve dhe prej partnerëve, siç kemi edhe Covaxin, edhe shtete të tjera evropiane të cilat jemi në kontakt drejt për drejt për sigurimin e vaksinës. Plani imunizimit i ka përcaktuar edhe kriteret, por edhe prioritetet. E paret janë të moshuarit dhe janë personeli shëndetësor, pjesa tjetër të në hynë në kategoritë të smurve kronik dhe deri të gjitha moshat dhe gjithë qytetarët i cile parashë plani imunizimit të vaksinohen. Kursa i pohon se sa i përket pandemis mund të lavdërohemi, sepse kemi bërë një pun të mirë dhe të mrekulueshme, e kjo tashmë po shihet duke krahasuar Kosovën jo vetëm me rajonin, por edhe me vendet e zhvilluara.